Përshëndetje të ndërguar shikues për takimin e edicionin e lajmeve Express. Një fëmijë 3 vjeçar ka vdekur në Rauvec pasi, siç njofton policia, dy shoqe aksidentalisht një derë e hekurt e mbështetur nga muri është rrëzuar dhe ka goditur viktimën. Viktima fillimisht ishte dërguar në spitalin rajonal të Gjakovës nga prindi. Në emergjencën e spitalit rajonal Gjakov, nga prindi është sjell një fëmijë, viktimë mashkull kosovar i moshës 3 vjeçar me lëndime të rënda trupore, ku mjeku kujdestar ka konfirmuar vdekjen e viktimës. Me vendim të prokurorit, trupi i pajetë është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore për obduksion, thuhet në raport. I vdekur ka mbetur edhe një 70 vjeçar i cili ishte zhdukur në Bjeshkët e Nemuna. Siç njofton policia, ishte duke mbledhur çaj mali e nga aty rrëshqiti në greminë në vendin e quajtur Kërshi i Jedovës. RK i lindur në vitin 1954 ishte shpallur i zhdukur dhe u kërkua për orë të tëra nga shërbimi i kërkim shpëtimit malor të Kosovës. Një grua ka vdekur në Prishtinë, tri vajzat e saj kanë raportuar rastin dhe kanë thënë se dy shoqë që vdekja e saj ka ardhur si pasojë e moskujdesit. Sipas policisë së Kosovës, tri vajzat e kishin lajmëruar rastin në polici para dy ditash. Me vendim të prokurorit, trupi i pajetë i viktimës është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore për obduksion. Rasti është cilësuar hetimi i vdekjes, thuhet në raportin e policisë. Prezidenti i Kosovës, Vjosa Osmani, ka filluar javën me një mesazh për mërgjimtarët. Në një video të publikuar në Facebook, shefja e shtetit tha se bashkëdhetarët janë zemra e Kosovës. Vërgat e dashur, motra e vlezër. Çfarë ktheheni në atë dhëun tuaj, ju ktheheni te familjet tuaja, te të dashurit tuaj, te kujtimet tuaja, te toka juaj. Kthimi juaj është ritakim dhe ribashkim që ka përcen distancën dhe kohën. Bujaria dhe përkushtimi juaj për të mbajtur të fort lidhjen me Adeun është i jashtëzakonshëm. Malli për Kosovën është një lidhje që na bashkon kudo që të na çojë jeta. E kthimi juaj këtu forcon identitetin ton kolektiv dhe na kujton shpirtin e qëndrueshëm të popullit ton. Kosova tani më shumë se kur ka nevojë për ju. Përvojat, aftësitë dhe perspektivat tuaja janë teje të çmueshme, ndërsa ne vazhdojmë ta ndërtojmë një të ardhme më të ndritshme për Adeun tonë të dashur. Ju ktheheni në vatra tuaja, ju ktheheni në Kosovën tuaj, Adeun tuaj shpirtëror. Dyert, zemrat dhe shtëpi tona janë të hapura, sepse ju jeni zemra dhe shpirti i Kosovës. Ndërsa ambasadori i SHBA-s në Kosovë, Jeffrey Hoveners, sot ka qëndruar për vizitë në komunën e Gjakovës, atje është paralajmëruar që në ora 12:30 do të mbahet një konferencë për media bashkë me kryetarin Ardian Gjini. Pikrisht ambasadori i SHBA-s në Kosovë, Jeffrey Hoveners, do ta ketë një paraqitje publike nesër së bashku me shefin e qeverisë. Nesër në orën 9:30 lansohet dritarja për investime të diasporës, e organizuar nga Ministria e Financave dhe Fondi Kosovar për Garanci Kreditore në partneritet me projektin e USAID-it për promovim të investimeve dhe qasje në financa. Në pjesën e partë të ngjarjes, pjesëmarrësve do t'u adresohet kryeministri Kurti, ambasadori Hovnir, ministri Murati dhe drejtori menaxhues i FKGK-s Besnik Berisha. Ndërsa dje kryeministri Albin Kurti ju drejtua aktivistëve televizive vendosje me një kërkesë. Në Këshillin e Përgjithshëm të Partisë, Kurti tha se zgjedhjet janë çështje muajsh, andaj ju ka bërë thirrje aktivistëve, drejtuesve të qendrave të jenë më kërkues ndaj asamblizve, deputetëve e të gjitha figurave që konsiderohen qendrore. Ai ka kërkuar nga ta të maksimalizojnë përpjekjet në mënyrë që procesi zgjedhor të jetë të përgatitur dhe të gatshëm për betejat e radhës zgjedhore. Nuk është as pak ide e keqe, e përkundrazi është shumë e mirë që asamblistët, deputetët e të gjitha figurat që konsiderohen qendrore të përfshihen në organizimin tonë që nga niveli i parë organizativ bëhet shumë më atraktive
serioze një mbledhje e pikës në X-fshatin, kur të pranishëm e ka edhe deputetin dhe asamblistin përkatës. Lidhja Demokratike e Kosovës ka rritur marrëveshje për koalicion me Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës në Prishtinë. AK-ja në qeverisjen e Prishtinë do t'i ketë tri drejtori atë administratës të sportit si dhe drejtorinë e mobilitetit. Komuna e Prishtinës me anë të një komunikate dërguar mediave ka njoftuar se institucioni i kryeqytetit ka bërë një ristrukturim me qëllim të rritjes së efikasitetit të realizimit të projekteve. Kjo është bërë në frymën e ftesave të vazhdueshme të kryetarit të kryeqytetit Parim Rama për bashkëqeverisje më të gjerë në të mirë të transformimit të kryeqytetit. Për shkak të rëndësisë planifikimit dhe organizimit të lojrave mesdhetare Prishtina 2030 dhe fshatit olimpik, si dhe rritjes së vëllimit të punës në drejtorinë e urbanizmit dhe planifikim të hapësinor me procesin e digitalizimit përmes e-leja, thuhet në komunikat. Kryetari i sindikatës së arsimit, Rahman Jasharaj, ka paralajmëruar sërish grevë në shtator, ai kritikuar ministrën Arbëria në Gavsi për mënyrën e furnizimit me libra. Nëse në muajin shtator nxënësit përballen me mungesë të librave, Jasharaj ka thënë se nuk do ta përjashtojnë grevën si mundësi. Fredi Beleri ka lënë mëngjesin e kësaj të hënë ambientet e burgut të Fierit për të betuar si eurodeputet. Pak ditë më parë, Beleri bëri kërkesë 5 ditore drejtorisë përgjithshme të burgjeve për të lejuar pjesëmarrjen e tij fizikisht në mbledhjen e Parlamentit Evropian. Drejtoria e burgjeve ka lejuar Belerin të betohet si eurodeputet, ndërsa mëngjesin e sotëm ai është pritur jashtë ambienteve të burgut nga bashortja dhe makina ambasadës greke, ajo që u vure jashtë ambienteve ku Beleri vuan dënimin ishte prezenca medjave greke të cilat Beleri falendroi që e kishin mbështetur. E pas përpjekjes për ta vrarë, ish prezidenti amerikan Donald Trump tha se e ka rishkruar krejtësisht fjalimin që do ta mbajë në konventën e Partisë Republikane. Në vend se ta kritikoj prezidentin aktual Joe Biden, ai tha se do të përçoj mesazhe uniteti. Trump arriti në shtetin e Wisconsinit, ku nga sot deri më 18 korrik zhvillon punimet konventa Partisë Republikane. Në këtë ngjarje, Trumpit pritet i konfirmohet nominimi i partisë si kandidat prezidencial në zgjedhjet e 5 nëntorit. Ai do ta mbajë fjalimin të enjtën. E për atentatin, ndaj ishë prezidentit republikan Donald Trump, ka reaguar sërish prezidenti amerikan Joe Biden në një adresim për media. Biden kërkojnë nga amerikanët që të refuzojnë dhunën dhe mos marveshje të zgjidhin përmes kutive të votimit. Të shtërat në mitingun e Donald Trumpit në Pensilvani na kthejnë të gjithëve një hapropa. Në Amerikë nuk ka vend për asnjë lloj dhune. Ne i zgjidhim mosmarrveshjet në kutitë votimit, e jo me plumba. Fuqia për ta ndryshuar Amerikën duhet të qëndrojë gjithmonë në duart e njerëzve, e jo në duart e vrasëve të mençëm. Ndaj lajmet Express, mirupafshim në edicionin e radhës.